Kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Gramoz Ruçi ka shtruar një dark iftari në muajin e Ramazanit, ku morën pjesë përfaqësues të komuniteteve fetare, politikanë, drejtues të mediave dhe personalitete shqiptare. Në fjalën e tij Ruçi nënvizoi besimin në Zot dhe besimin mes njëri tjetrit. Këto të gjithë së bashku jemi një familje madhe, ku secili prej nesh është i respektuar dhe është i barabartë me tjetrin. Ku besimi te Zoti plotësohet nga besimi për njëri tjetrin. Në këtë muaj të shenjtë, Ruçi bëri thirrje për më shumë solidaritet. Ku solidariteti sfidon individualitetin. Ku shpresa rritet dhe zhgënjimi tretet nga puna, nga përpjekjet dhe nga vlerat njerëzore. Ku drita mund të arsiren dhe e mira mund të keqen. Ku drejtësia sundon pa drejtësin dhe e mira e përgjithshme lulëzon për të mirën e secilit. Në darkën e iftarit, edhe njëherë u nënvizua bashkëtesa mes të gjithë besimeve në Shqipëri.